Për infermier kishe qef, se nuk kemi në fis, tha, na duhet. Nuk kemi fiks. Unë Po fiks, vlla, një prerë janë gjithë Si ishte diku është problemi, domethënë pavarësisht se ai zgjodhi ato që i tha shoqja, më tha daja, më tha. Njerëzit nuk kanë ëndra më. Njeriu që në fillim do të gjejë një ëndër. Pra njerëzit janë pa ëndra gjithë. Pra nuk ka dëshira, nuk vdes ëndra. Po vdiq ëndra, ç'a duhet ty? Ty do shkosh sot ke fotografia, nesër do thotë u ka lek gjëja, do shkosh kur shkosh ti ka lek, ka falimentu. Edhe Ajo lloj akullore kanë biznesi. lek, vlla. Gjithë kanë lek. Të gjitha kanë lek, po duhet Po edhe duhet lypsi po përkushtohesh. goxha lek. Por ti thjesht un kam pasion këtë, më pëlqen kjo dhe i futem kësaj. Edhe un gjatë rrugëtimit tim për fotografin nuk është se jam marrë me punë të tjerë. Në fillim e kam nis me pak lek, por ama kam qëndru ke kjo. Edhe sot kam arrit, besoj diçka, po do jem akoma edhe në progres. Të Normal, arrij gjërat. gjithmonë progres, vlla. Sepse kush mendon që është Në progres. më lart dhe është më i miri, ai ka dështuar, se ngjoj dhe shumë fotograf që thon unë jam më i miri, jam kështu. Ti nuk je më i miri kur thu jam më i miri. Le ta thot tjetri që je më i miri.